Kueni youtubera, kueni gamera, mirë se erdhet në Gamecost TV. Unë jam Etsi, jam qëtu me Shukin kunder Gafit edhe një djalit sa po njëftova sonte. Qështë këpa tenin? Ai djali është gjakovarin ma. Ai është i gjakoves, shkabone e mirën. Ku puni kena shumë ko. Na duhet më gjitë në eshte, këta duhet më në eshu trena, balona, ufot. Qa koha këtira? Buldozhera. Buldozhera. Qe prit, po t'vjet ishka. Ajde, qim qa po na vjen. Hello, Metsi! Oh, from the other side. Ha, Shuki! Dishikallë të në orë! Pineltit! Shumë sene... Po ju po ka boni si pinçoni krejt për njere. Ja, si mi të ju shukët për njere. Ku, ku që kër kombi jo kam duke cëllë ka të memori, sash? Ta të murë! Murë! I pari kombi më ka morë. Shuki, hade, po shpresojmë ty. Shuki këto sene i kalon. E hongrish, e hongrish këtë. Kuku që shukaj vjen një kjerë e... Qa të gjë janë zhovë unë? Kuku, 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 e mur! Ja, pështaj. A, që këtë mur? O, ik, Shuki! Që pështaj dhe mo? Dyja këmë zhvej. A, që tash s'ki qysh. Bravo. Bravo, që tash të hini ndërrota, raso, raso si kur ninja. Marin të risalta. Që shenë dy ropër, miqër. Marin që t'kjerë zhvej të nente. Gjo kryt e. Bravo, shusë. Fajt tash të shok. Tërshoj Korea vërru armatimin. Gafi a o këtu? Ku o mërë kjo, a i kalovi krejta? Jo, me kjerë është të në gjitë në ete. E ka mërë kjerë. Jo, bre. Kjerë ka mërë? Po që tash po kjerë. Apo po i ka? E ongër, e mërë. Jo, vëllam. Ja kom shru të ceva shtë. A, e kini këtë. Ja, vëllam. Me kërë, vjen gjitë të ty. Ajë, cërknof sniper, ka dytë për jere. Kukë, shukë, e mund është më pështurë. Po, mëre. Krej, krej, të petë, si e petë. Ooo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 
vallaj. Ai, haide tașa. Haide, haide Algasa, e gati. Mă se joi, mă se joi meni ia, ei. Preti pa cred ne zit între. A e ni gati u me ungar far. Ce apdo ni me ungar ti, Jacob. A ani he kariu. A e gati ti me ungar pluma kryos. A ani he kariu. Raketa. A ani he kariu. Hekra, shporeta, shporeta, hekra. Hekra, hekra. Bateria. Qa mi ullë shumë mas pari? Kaza. Arpi ullë shumë që tu qa që to cevat. Këto kombi të vdin? Precision të orda, leo, që to që? Këtu ka shumë sandë përbit shumë njeri. Ka shumica sandëve. Ka të rruju për nafin. Na ljud njere veç. E shumë. Këshyrim qa doj me bo këta. A e merë dikush, dikona se merë. Që kjo tura e parë. Gafin jo. A se murë gafin kura e para? Alla, alla s'ka në arë, kuku që shpo. Alla s'ka në arë, dhe me ka i prit. A, jemi t'u i prit. Jo, e jena t'u gjitë e nalë, gjys rrugës jena gafin. A, be shanca s'ka. Gafin rrim. Jeni t'u drejt një vend. T'u cila, a s'jeni një siqa. Gafin rrim, ej. S'jeni një siq, se pi u shon harë. Herë qikë, po, herë qikë. E dhe i derë, ju ka shumë. Po, bash. Ik! Bashtë e ti të ardhej. Ej, në që të tjene helte më zbëni hile, se pjo fusë për fëtyrës. Që po poje të ndajt një vend. Jo, farë veni, që shyre në... Gjitjeme të gjitë. Unë në hardë, po shë s'pëdibrit një heqë. A, leme, që këshyre mirë. Ola, që ta është janë isi me libritë. A, o ka të bjëma vojë si një holi. Po, e, po na vjen një kjerë bashkë na ka përshkojmë bashkë a jo me parat. Jo në të rajt dyt. Nale që t'kerë, nale që t'kerë me hypë qëtu. A u nale? Në të rajt dyt. Ku ku, Algas shka kena pri. E kishim marrë që t'kerë ishim qitë e nale. Po e kini marrë jo kerin. Ku t'kjon me mshkel një unë. Ja t'u jam u. Tash. Ku, e. E shrej korea vërët. Ik të posht, ik të posht. Ik. Që të posht e të nale të se nasina ik. Po tuca, na si na ik. A me ti s'ka këtu. Shto e... A kine e tu san që u tjeka? Aaaa... Hajt t'ju gjojnë. Po s'ka të pit të dyve me njerë pjuma. Një unë i ka mu në olë qëtu. Huj një. A, e ca une, kuku.
Algas? Alga, unde e capa așa? Oooo! Shkum! Etëm dut! Edhe tia? Në ka ars një turë më dhe s'di gjo! Po, anë tia lasi dek! Termiti i dorë! Ashtar që shku! Hihihi, bravo Shuki! Qysh kam të majt? Ves ku në ka kërësit! S'di më gjo! Po, provojmë tash na opet! Hajde tash! A je gati ti me gjuj që si shishe pinerti që kini jo? Me gjuj, trena! Shuki! Jom gati me ta qa kryt për gjys me gjuj. Hade, shumë let e kishit tu, e dit jatë pun. Hade, beci e ljov. Ket ka dali jom të shku, që qëtu jom betë dhe ata. Dyo, hit s'kan livrit ata për i vendi, që aty është. Qërë, ata s'kan pa livrit që i shtu vend. Kadel, kaf, hajde t'i luim pak mundze. Pa i shala. I shala nuk më vinë që tona ka une. Shuki, adin që shka është pas miri me najt mi dis. Puna për përbër një gaqë që mu gjujt djallë të smajtës. Mos në vjell një taktika, te. O, mos në kopjoni, ej. A, taktika jote shumë e sukses shme ke. Man, o gafi, atë kështu është të i vanë por. Po morë dhe ata me raketa. Ha, qka ka bjerë mërë kështu? Qka ro Shuki kështu? Mom. Ku, ik, më shefu. Asë përboj ka më shku poshta? Ja. Qka kjo mëre? Se në zdi vlaqko vetëm. Diqka karoqë. Se në zdini vetëm me një vend porini. Ej. Apo do këta? Kuku, po vin! Ata po vin! Vu! A, Shuki, me mujt me pështu une këtu. Miri shkon puna që t'valj. E hongre. Po t'i shoj une ty një arashparin. Jo shumë vit qysen. Kadal, kadal, gafi, bol. Bol e jersë, mirë. Pe këqyri Shuki një arashparin që shë t'u ma marrë që e t'u. A, që e kjerë. Mo, Hajde, shkojme. Ku ka kaluaj. E ongër njoj. Jo. Ku ka kaluaj. Shdoj. Që një derë. Qka njësot dyrt mëre. Bo gjerë, që kjerë. Moru, mo. Ku, mo. Mo. E ongër, e ongër. Qu. Hajde. Qu. Opa. Hajde, shkje, parol. Hajde, Algaz, qoj qëta, qoj Algaz. Ok, hajt se bol. Qoj për qepi qëta, hajt bol, bol e potën. Qërë që ki Shuki ku po pëshon, bon vla. Tashe pas, mos i vrejt pja ty. Për që po pëshon. Kuku, ja të. A dishka për bjen. Gejt veç, deri që tu kërk. Together! O, shkoj, që i bolë o pet vetit? Po, për qëtë pikjerit vet. Për qëtë vet pikjerit, a? Për qëtë pikjerit vet, a? Aha. Qërë Shuki një rrug, ej? Qëka kjo rrug këtona? Hjetës për shkoj manena, në është e i dalim për mas. Da, këta foret, atje, atje. Ku? Ku? Mirë, 20 pluma, nuk në vynë ma shumë se 20 pluma. Lej njerë. Po fora ata që s'po nisën si na me njerë. Po s'ka dërtë ata. Nuk kem shka njësër, na do mi opri. Jo, mërë unë zgjuj dhej së slivreti, dhej së ba mund dhe me nejshtu. 500 minuta. Rini më zgjuj një iqë, na dhe në rinë poqë aty, iqë pa një rinë. Minuta shkoj, na fitoj. Qa ashtu? 4 minuta mundë një mendajt, pas 4 minutave vinë ndryshot koha, janë njësin mëra hekra për i ajri, për i nëllë. Hekra, sporeta, hekra. Bateria. Hekra. 4 minuta këna më buknash tukri. Tura e parë, sa për unis. Unis. Pipe e Prizrenë. Edhe ka Gjakova me shku. No, tu t'munohen Gjakova. Shkon tash ka Gjakova, tash t'merë me veti. Miro, mos i lësho mu. U kry. Ku jeni i djema, kalzoni. Qëllë do branika t'kjerëve nga bin. Dyrë t'kjeri. Tash dyrë edhe dyrë, edhe uspuj, tash djena uspuj ftyrës. Ku, motori kjeri, ku. Motori ardhë. Qëkjo uspuj. Që sa fëcejnë. Djathas majtas. Këceni që ashtu duoni me këcy. Edhe i turë, kështu pi shpi se kini.
2 plus nu iau. Evet. Ce cu iau? Ia voi diçka. Ce? Ce cu iau? Sien șucat diçka, ien șucat. Ien șucat, căci ien șucat Batski. A Batski. Vdekje ne kanë parasyve sash. A po thush që ta? Ej, mave që gatë shumë, se kena bot që gatë shumë, a? Aaaa, ne ju falim pak. E që to jo nëse i pështoni që ty me i kini pështu rizikit, bat. Që këta janë orë, dhej? Ku ku e që këm ka shkel? Po, hi unë ardhë, a fër zotin të të dojë. Moh, moh, kështova, valla, moh, hajde që. Ja mu më shkel, aaj, edhe mu më shkel. Sa mërë vlo, gjithë që kënë shukë i piu vret mërë vlo. A e ti ndaj ku kënë arë, dejte gjysë. Në fund kem, dejte përmi gjysë. Dejte gjysë a herë dhe edhe une? Përmi gjysë, me zi, përmi gjysë. Ju prit prit, ju të ishët prit prit nja gjysë në vetëm kaludi sa përshë. Ej, po une u puta të u gjyta të ceva ka veç po mdel shukë i që i vret. Zdi di shka që kjo shukë i ka bon që të pljumë. Shukë i pirshon kjerët, kër pirshon kjerët. Mësuj s'kan shonës, ase njerë e një shonës dikush e ko që atë fakt me kalu hekrave për mi disë dhe u kry. Hekra, hekra, shpore. Për ti panikat, për ti panik. Shumë hekra kanë qitë bre. Kush e kanë dreqet map inxinjerin e... Shpore. Nisë, shtinë në dytën, valla shuk i ku më të ndajti i gjithë që tash. Nese desim, desim dytë. S'kom që ka me bo. E plus bardh e zi bo. Bardh e zi. Eurokrem jena, krej. Nutella. Po për që ta mu më hajnë ma shumë se une i qokolade, sa tim, i zi, gjatë han... A i hanë ju ma shpejt zim? Shumë. Edhe ka dole për kur hajnë qokolade ati, mas pjoj është logishtet e tuja. Se i ki të zeza. Po jo, i vesh në dozët e bardha i qes. Qe t'i qka, o ka vjen, o ka vjen. Në zemi në kanë shumë e gjithash. Po dalë edhe une që tona ka shuk, i zdi që po eci ka mi disi. I t'ma këthov këte posht me që lejk ta në talëshojnë, na posht i presim e me mështë e kaloj. Sa, sa, pa pa qëfar ide e paske të esin. Ja, s'pushitu e, s'pushitu e. E, qëfar fati kom, veç kur t'm vjen diqka, i pari kom e mëshia. Që, që, o ka vjen, o ka vjen shkrivi. E pshivi, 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 e pshivi. Që shuk i në murë. Ja ku pëshu kompanin. Rest in peace, my friend. Meci, zodit lash nash. Aji, bat, s'ka shonë sa unë me ka një shtatë atej. Kuku. Kuku, ka vjen një. Ka përcel. Mësmaj, që shukri, që shukri jam vrojti. Shukri ka vroj, shukri ka vroj. A thash se ka mod, i qka që ki shukri bur. Vrojti shukri. Hade shukri, hade t'ja ullqojm hekra. Dhe t'ki kapi, dhe t'i shesi dona në t'pad. Hekra, hekra është poreta. Hade. Bujm pore. Sa po shkon kila në prizrenë dhe në gjagu? Ta 2 ka 3. Tena ka i, tena 20 cent ndo këto kila. Operatori mu m'ka e këti jasaja. Pri, që është ashtë vetë unë e ma? Aha. Se t'kan hek? Po, po, është pa, po një ma mu m'dull që është si him. Po, edhe mu m'qiti që ashtu që t'kat qit. Po, t'ku me dirë ty se ti je konë krejt. Për gjithë për që të sende që ka ndollë shtu. I kam vret dala verët. A, ju i kini asi machine gun, a i kini kur mbrini dhe i net, a? Ku për ty meci? Ajtë se edhe i ture e kom që shtu për qef. Shuki, më falë zemra eme. Hakmaru, hakmaru. Duhet. Duhet mi pritë qa. Vardere, për më zemë vardere. Si dvinë që ty të rije. Mos i le, mos te. U kry. Sopi iki me jonë, sopi iki me jonë, vishë kur pja njës me mje kjerë. Që që tash? O, dhe mu po mje kjerë. O, meci, o. Po që ashtu po iki edhe une. Edhe une po iki, po s'kom që ka me bo. A, o ka na vjetura. Mo mërë krejt që ta, mo. Meci. Krejt, po me t'in shu, o, 1 mm, s'kom e ta lonë me vështiti, me shti hunden me kalu. Ha, ha, në dhe zina foka, gafur, gafur. A, dhe tash se kom shukin, s'ko kush mi uvra. Gafur në lezi. Kuku. A, ma që kuku. Në karokë në kërë. E pështova. E pështova. Porsh zotin. Ja, ja, s'pështova që se të shku zhët. Cevi, cevi më rëtloj. Eee. Sto. Vav, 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 vav. Cevi, cevi.
Kaj ti je rovil štova, kom ga orde cev? Če ta ceva ti je nuk či? Shuki background, a? Me ti hak maru. Që është muak merë, po dojnë krejt për njera me mitë shumë. Say hello to Hekra Hekra Shporeta. Por, zote e një të shumë krejta. Ja, vispak. Ku po vinë. Vëtëm pak, vëtëm pak. Qa që është të qepo të bedek me një kompinente. A jetoni edhe ti zhurme në mausit, tak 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 këtë kohet. Krejt që është të qepo... Që është të qepo të mendaj dhe të merë, qka do me veti dhe të merë. Hekra Hekra Shporeta. S'ka mu, o? S'ka mu. Por zote s'ka mu. Jo. Mo, kam vjen një kjerë drejt. Drejt. Hiki pajt. Kuku, kam vjen aj... Një kjero kam vjen. Njo? Miro. Jo. Po vin. Ata po vin. Na po vin. O, po. O, gafur, o, gafur. O, gafur, shkoj. O, kuku, mo. Jëm t'u i po kjerë shtu se s'pedolin objektet kjo ura mo dhe s'pedet. Mo veç edhe pak. Kuku kam vjen t'i shkova. Hajte, me t'si, me t'si. Shkova. Shkova. Ga, faloti gjolla. O, jëm t'u ik. Kuku. Vete ma zëm t'u i që po pështojsh. Krejt, bas po pëkallojnë. Ka une po pëkallojnë. Krejt. O. E hongre, e hongre, e hongre. Kuku që ka o kjo kjeri madhë qështu? Qështovi e kukuaj, no? Mas i s'ka dek dhe rritash ka qështu? Kuka vjen edhe i kombi... Me e ci! E hongrë kë? Shusë kam vjen që kjo kombi... Vesh mos ndro unë, se t'mys... Kuku, hajtë edhe pak... Qëton gjysë që to kombi t'ma e jën bloku t'uarë, ka dole jën t'uarë... Uga, halë gjallia? Po be gjallë jam s'ku mdek. Dhe nuj ro? Po dhe? Se e ro poshta? Po. E bu ro nuj. Qysh ro? Alga s'kceve ti mër. Jo, më s'kce mër pëse me këtë. Ja. Kuku. Mec, a i ka bo nejgore të shra? Jo, nuk jem t'u bo e gore, po krejt jem t'u marrë, si kur ceva, krejt ka dalë jem bet, jem t'u arrë të poshte. E gore, ha? Krejt. Qysa ti kina njës? Qa me bo të shune? Edhe unë jëmë njësë që i satë për bjetë. Veq që tu jëmë betë një vend, po tu me kalu. Mujësha. Mos mujësha s'kom që ka me bo. Ha, shë, miro. Tash është mirë. Miro, tash jëmë tu në gjitë në elte. A i kalove krejta? I kalova shumicën. Tash ato jënë bloku. Ku sa po duf ka mund gjitë në elte njeri e ullodha? U boj e mu ka afru, o ga, qërë brej herë. Po muj me po ato. O, edhe kjo këtë të marë. Me e ci. Prit. Hadë more mo. Hadë gafin gjallë bak shpirtin e tifozit. Algasi ati vazhdo në duke pritur me snipe. Algasi si sa qëtë krytë meci do t'ja shpoj midis balit, midis qenit. Ishkon fore me t'pare, me t'pare, na. Kam ja kallë meci t'flokt Algasi me snipe. Gati o mej, bonu gati. Për luft. A ty Algasi pet. Qo kryt. Shpoj akom, shpoj akom. Për funi, shpoj akom. Jo, vish pitom qo kryt, qo shoka i vje. Putja flokt. Hek mi flok t'ej. Qethëm. Shpita 0 gjisona shumë. Këtu njeri s'po duf ka heq me asine. Me milshu ka fundi veç milshu. Që shpita 0 gjisona shumë. Njel. 1.5 ona shikja. Okej. Mjekre leja. Kështu, bëtë me maqin heke. Po në dhe shtu. Kuku. A, më ka bluë, ka bluë. Kur që në svangali vins. Match winner. Si fort je me ci. Shok më mërmendja si u ka pëlqy që të niste $2000.
Mos harroni të bëni share, like, comment dhe shijim videon e ardhshme.